Lëvizja Besa me Aleancën, del që kanë më shumë vota se koalicioni Listë dhe MPD, në këto zgjedhje dhe padyshim që zgjedhje dhe rrethën e dytë vjen ndryshimi i cili shumë pritur do të jetë, ndryshimi ku as faktori Listë dhe MPD, as faktori Zoran Zaev nuk do të mund ta ndihmojë MPD-n në humbjen e radhës që do të jetë në gjitha komunat shqiptare.